Goditet një tjetër rrës trafikimin në ndëshë narkotike në malësit të madhen kuadrë të operacionit kuduar Forest. Policia kufitare ka sekwestur 76.2 kg marioan dhe një njësasi fishegësh, dërse ka shpal në kërkim një person. Pas marës informacionës se dikush po të të trafikuan të haqash, është një tërpi kontroli për ndaluar automitin tip Benz Mercedes me lë, me targa AA 476 me jë, i cili po leviste në aksin rrugor me dretim nga fshati bridge për në rapsh, në afërsi të kufirit të gjelëbër. Drejtu e si mitit, sa po ka parë përnojës të policis ka ndalur automitin dhe është larguar me shpejtësi në shpatin e malit në përshkure, gjithë kontrolit të automitit në bagajin e ti u gjithë në 7 thas, ku brendet cilëve ishin 69 paku dhe kun të talë me njësasi për i 76.2 kg lënë narkotike dëshuar marijuan. Në këto kushtë është ushtruar kontrol badnesa dhe gjatë kontrolit në shtepinë në 25 ziqarit FH. Drejtu e si mitit, i cilë u shpallë në kërkim, janë gjithër 130 fishe kalibër 7.62 mm dhe dy kre